shembull I mirët prej burrave që deri ditën e kiametit emni Omer radiallahu anhu. Umeri ka thonë pejgamberi për ta, ka dëshmu, Hazreti Umeri. Kam I tregu dy raste. Pejgamberi për uman femrave ders. Femrat pa disiplin kanë që zërin. Në mesin e femrave vajza Umerit, gruaja e Resulullahit, Hafsa, radiallahu anha. Po dëgjon Umeri zhurmë të pa disiplin në xhami. Ja Resulullah, po I thët pejgamberit, se dhondër Resulullahin. Edhe Resulullahin, Habibullah, pejgamber, që folëm javën e kaluar. Apo sot 2 javë kemi folë. Që kemi folë, atë kujtohet? Ka shiju lezetin e imanit, kështu I knaqun me Allahun për Zot, me Islamin për din, dhe me Muhammedin për pejgamber alayhi salatu wassalam. Ja Resulullah, çka ke zhurmë? Pejgamberi e ndali Umerin radiallahu anhu, nga dalsoj. Mori mersa, po prej teje shejtant në sëkak e ndrejnë rrugën prej drejtësisë tënde. Shejtani kër e ka pa Umerin e ka ndru trotuarin qeter. Karakterin jene dhe diçka është burnia. E po vjen Umeri të shtëpia, e pjanin erën e gruas, një erë misku. Parfum. Sa grua, ku ke marrë këtë parfum? Në shtëpi të madhrave. Shtëpi e madhrave, ku mlidhen mallnat e muslimanëve. Shtëpi e madhrave, manë në mend. Shtëpi e madhrave kemi pas në Shadrvan, këtu po ajo kënë shtëpi e hajduqve. Robna kuqa. Ajo kënë Lopovna kuqa. Se lushin me qmime ato. Popullata hajke e aty Lopovat e fshishin kajmakun. Ku ke marrë gru këtë erë, sa në shtëpit madhrave. Aty ku mlidhet zeqati, sadakat, për me ju shpërnda fukarave. Shtëpia madhrave heret është e marume, së është në vane kemi rritë qka në shtëpia madhrave, se s'na kalon kush, prej musliman lakit, së në trashiguam, se shkijet 100 vjetë, kër e trashiguam, ata në trashiguan, sa më posluga edhe robna kuq. Zdishim shka ma shumë. Kush ta ka dhonë këtë erë, thapi aty hitë. Po veç që kemi parfumos, thapi aty hitë pak. Prej malit që tërkujti ke marje parfumos. Ja mori atë mafesin, qatë shamin. 7 herë e ka lajtë. Lajët a 7 herë, derit ja hekish erën, sa I malë nuk ka kanë për ty, për që tërkanë të kanë. Të ja pytish gruën, ka ke shtru këtë sofër, ku ke marrë këtë bukë. Pa e zgudzësht ti me e pytë. Zgudzësh me pytë. Dhe një thotë unë e hoqë gudzoj, mos në ofendo qatë shumë të zgudzësh. Asha zotit që shpeshohën që gëzër. Zot me udhëzo. Grua 7 herë me la këtë ma fes,
mandej me vu, tha ti këtë shamin krye. Jo, ne parfumos ti për burrin tënd, prej parfumit mallit muslimanëve. Pipyti këta në treg që pushesim, treg tonin këtu. A ka hajdyq? Po thot po. Kretë tregtarët po tregojnë. A ka hajdyq? Po. Kush ma shumë burrat e gratë? Wallahi po thejnë gratë. Gratë po vjedhin ma shumë. Po qysh po vjedhin? Është ti në qonë të një sënë dvogël, ha thuj ma vodër. A bërteta pisketat që të lashe. Dhe e vjedhë, wallahi. Wallahi i kam pyet në Zvicër, unë jam kanë disa herë që ati në për Evropë, i kam pyet dyqanit e mëdhaja, a ka hajduq këtu? Po. Kush ma shumë? Gratë, femnat. E si të vjedha ajo atje, vjedha edhe në supermarket, edhe ty ta bjerë këtu, ku mundet me vjedhë, ta bën bukën, piten, aton, djathin, edhe ti e hash, edhe o hoq, vish mund telefon, hiq, bes për në shkon me gruan mirë. Në ka bon dikush dishka, ose kemi shkel dikunt. Jo s'kini shkel kërkunt, ju kini shkel mbi tokë, po kini hangër haram. Aj harami, prej haramit çka del? Halali? Allah i urujt shpijat prej haramit. Që i meri shka ka bo, ha? 7 herë me malaket shamiti.